Zemra jem, qa kisha mujt me bo une për ty, kështu me dal veç një natë, unë e ti. Kështu pa kurfar obligime, a pe din qysh? Prit ta mendoj. O, mendo gjithçka, unë kejt i kisha bo veç me dal një natë me ty. Me i hup një 15 kg. Ha? Jo, kështu naj detyrë ma të lehtë be? A një 10? Jo, po mendoj kështu naj detyrë për shembull, mi dal trenit përpara, me kcy pi urës, a pe din, diçka që është e realizueshme, që ka gjasa mu bo. Do me thonë ti e paske ma lehtë mi dal trenit përpara se sa mi hup 10 kg, a? Kqyre, jo bash trenit s'i kisha dalë përpara, se është koxha asi, po pi urës kisha kcy. Pi urës kisha kcy edhe ata me kry, për ty kisha kcy me kry, e kisha bo shqiponjë edhe puf, kejt uji jashtë kish dalë. Ama veç për ty e bëj këtë. Po, ani ngon. Nëse bën diçka romantike, ama shumë romantike, diçka që më qet për toke krejt, atëherë dal me ty. O, krejt i bëj, krejt i bëj veç mos më shti kilogram e hek. Hajt tash, shkelje. Okej, pe marr edhe qëta. Hajt, po. Po shkoj, ja. Mira. Na jem tre vllazni Jetojmë në një shpi Dhe bota ndryshe jem Po zemrën mirë e kem Tre vllazni Njoni tjetrin fort e duj Po shumë zor e kuptuj Se kështu e kish jeta Me probleme t'veta Tre vllazni Tre vllazni Si tre azgona Burrat furt Si bon mo nona Burrat furt Po ju për kush Rrytë furt Po s'po kur mund Bajrami se fan Se jep për krejt dynjan Besimi po me rok Tallavanis nuk ja vu Tre vllazni Jemi me mjekësi Se ndron as për dashni Të tre qahën veti Lumë ta ta për veti Tre vllazni Tre vllazni Si tre azgona Burrat furt Si bon mo nona Burrat furt Po ju për kush Rrytë furt Po s'po kur mund Tre vllazni. Okej. Zonën e mushkrive. Po, pasi futën, a e shkruve në zonën e mushkrive. A kemi vizatu këto, a veç kemi shkru? Jo, s'ka nevojë se i kam. I kam Okej. fotografi. Brune. Hajde. Hajde. Ndohën. O myti kolli bre. O Bajram Bytyqi me sodën e la dohonin. Që të mujt nja 5 herë ke thonë që e ka dërë me lonë cigaren Bajram. Tri herë ka thonë. A tri? Xhevrije dy herë kom thonë, po kësoj radhe Bajram Bytyqi mo duhan s'pin. Dje lexova në gazetë, duhani ta përgjysmon jetën. Do më thonë, unë 44 vjetë, mos kisha pi duhan 22 vjetë. Ma i ri se ky isha, kon lule të rinis. Se pas ke kuptu bash mirë, ama s'ka lidhje. Kuptu se kom kuptu, unë cigaren e lash. Po e len, e len, tani shqosh aty në bërllok, që purishin, nxjerr aty ma bon kuzhinën lamsh, e di une. Jo, be Xhev, mos tani. Sa shiqare e ka një paqet tjetër sa të në xhep. Nxerre. Blen, dy paqeta i po. E ki një qat që në xhep. Që, tri paqeta i po ta që. Edhe një e ka. Ku? Çorap aty. Xhev, ku në çorapa, Xhev? Ja, këto, këto për mas. Ani. A dëll? Blen, këtë paqetë e kom lonë për ty, e ka një aromë të veçantë tash, kur ta nis me pi cigaren, mos pe tuli farë cigare, po pe cigare të mira. Ja, qëtash është i qarë ma të së mirë. Mm -hmm. E së këqyrim sa pe manë premtimin. Kur s'kom me pi? Po thua, Xhev, unë po thom dej në drekë, pare qesim. Ja, vëllai, mu që tash veç këqyrja sytë, këqyrja sytë. Taman, po duket i vendost, për një me e kam. Jo i vendost. I pa qëndru. I pa. Çka ka për me kesh? Çka ka për me kesh? Po tham i pa qëndru, i pa qëndrueshëm, i pa thyshëm, i vendost. Okej. Që ti i pa thyshëm, ti s'pak. Ku me. Qëra. S'tën mu shknit e dikujna që s'ka pi cigare kurr. Edhe që kjo që ka pi cigare me vjet. Xhevri, sikur pulë e pjekt, a? E, e djekt, e djekt koka. A është gjallë kë? Qëja? Po. Po, po hala gjallë është. Veç ja kanë marrë mushknit, ja kanë nxjerr, ja kanë fotografu, ja kanë qitë apet. Për një me e kia? Jo, be Xhevë, qysh mundet mu konë gjallë qëra mushknit? E ky tjetri me mushknit bardha, a është gjallë? Ja edhe kë ka dek. Kë e ka, kë, e që kë e ka sakrifiku vetën për shkencë. Ky me mushknit bardha, a? Do me thonë, edhe kë, edhe kë dytë kam dek. Mm. Pse gjë, ma mirë është me pi cigaren, dek kur ta shkrun zoti, se sa me t'i marrë mushknit e bardha për shkencë. Që as 5 minuta nuk kalun, kë ja nis me këshyrë me na bind, qysh ma mirë me pi cigare. Kush më bind juve? Unë po tham, kur, kur mo unë cigaren s'e dhezi. A u morën vesh? Fjala është fjalë, topi s'e lun kur s'flas diçka. Topi s'e lun kur fol, Bajrami, topi s'e lun te e din. Xhevri be një farë likshtimi, bre Xhevri është ka bjen diçka. A si e mira? Po më të rovën se Xhevri kur qysë jam heqë. Uh, po shkoj, po po shkoj pak që ti. Po Bajram. Bajram. Kthej, kthej paqetën, haj. Cilin paqetë? Qato, qato në xhep të majtë. Tjetrën, tjetrën, tjetrën. Xhevri, te e shtina, a? Po s'është për me kesh, mekanikisht, kur të mësohet njeri, mekanikisht e kom shti. Po qato dhe mekanikisht. Mekanikisht, është qashtu. Xhevri, mekanikisht, edhe a bën me mshel ti gojën krejt. U kry, Bajram. Jo, më lë, jo, zemrë. Vetëm në kuptimin e teorive të gabuara, por edhe në kuptimin e një vetëmashtrimi të shoqëruar me pasoja fatkeqe. Kështu, për shembull, le të themi një sasi e libidos ka formë të caktuar seksuale, kalon në një strukturë tjetër, që mban me vete disa veçori të zbatimit të saj të mëparshëm. Është shumë tënduese të mendojmë që dinamika e strukturës është S'po ju besoj syva, ti i ka lexon. O shef, o shef, shyqyr që erdha, o shef, që dy orë e gjysë jam tu lexu qëtë libër, truni mu ka njerëz, kurgjo s'po kuptoj. E çfarë zori pate që ja nise me lexu? Po Selvia be shef, Selvia. Çka Selvia? Po Selvia më ka thonë unë dal me ty nëse ti bën diçka absolutikisht romantikisht. Qa po? Qa po kesh? Ti ja ke nis me lexu romantizmin edhe renesancën, apo? Po de, po ai s'pat romantizëm vet, e mora romantizëm e renesancë paket kështu. Se qa po? O din, nuk është romantizmi qajo që ti e ka menon, nuk ka të lidhje me romantiken. A po, a? O, kuku shef më pshtove, o, shef flaka këtë më dalë. A di se që dy orë kështë lexu sen s'kuptojsha. Gati menova që problemi o te une. O din, U, shef qa më hej, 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 hej. Nga mu. Kjo çështja e femnave, që që ka menon ti, a din, është ma, ma e thjeshtë se sa që ti menon, se sa që doket prej jashtit. Ma cool njeri, ma... Femna nuk dojnë shumë filozofi. Femna e don veç një... Ai shef menën veç taj seni i ki edhe ti. O, nuk e kom menën veç taj seni, po e kom menën te buqeta e madhe me lula. Apo kupton? Ah, Një okej. buqet e madhe me lula, ngom ti mu. Krejt femnat bin për lula. O, shkrijem bre krejt mas Qysh lula. bash bin, kështu, a? Bin, kështu, klap. A beson, s'ka lidhje çfare karanfila, trëndafila, vjollcë, Jo, më rëndë, në barë kam që aty pa. Lume? Çka ka ndodhë? Lume, nëse ki naj xhelozi për mua dhe Selvis, unë e menjëherë stopoj punën. Çfarë xhelozie bre që ke tu fol pa lidhje, po është zotin. Lem, thjesht mu kanë mbledh krejt. Lume, tregona dhe çka ka ndodhë? Shpirti te una më ka ardhë. Qa problemi jam? Kur qysh me mujt me bu një lidhje normale me një moshkull normal, serios. Edhe ti, a? Çka o more kjo studio kështu nuk, nuk ta çon mallin e studios, po si me kon naj farë këshillimore për, për njerëz dashurun? Ka dal, ka dal. Oj, oj, jume, po ti a tha, jom lidh me atë kirurgun, a tha që e kam seriozisht, çka bo tash? Thash, unë e pata. Edhe? Ai që sa më la. O, o, i lume, veç që ta mos e lexoj se po të njerësit ke. O lume bre, ndëgjom, meshkujt janë thjesht bërllog. Pse be po thu qashtu Selvi, pse po thu? Bërllog me B të madhe. Atij xhorit tënd, atij far kirurgut, ti duhesh mi thonë shko bre, ba jo. Kush m'ke aj allahile, kush m'ke aj me ta dhonë shkelmin, e ti vite ma të mira t'jetës ja ke falë. Dit, dhe dit. Çka dhe dit? Dhe dit dhe jom konë me to jo vitet, po dhe ditët më të mira, ja kom falë. Qysh, 10 ditë ja ke fal a? Po kush hamami ai është me të majtë 10 ditë edhe me të lshu? Ai kish mujtë për shembull me të majtë nja 5 vjet, tani mas 5 vjetëve me thonë, haj çao, ai s'pe di, s'pe di, mu marre o për vjet. O ngom bre ti mu ngom, herën e parë që e sheh, bëne naj skenë, shtine me xhelozu, bëne naj skenë dramatike, veç bo diçka, se qashtu janë meshkujt. Menjëherë e ul bishtin si ta sheh që e ki tjetrin. Ku me gjetë oj Silvi tjetrin, unë e qato s'un e majta të parin s'pe kom kjo thot tjetrin, s'ka, krizë është. Po nuk ki nevojë me pas burra, me pas dashun, mjafton ai me të pa që ti je tu u puth me dikon edhe. A qe, për shembull, mu mundesh me m'puth lirisht. E, më falni. Më falni, po ai i lujti jam Bajrami. E kish lënë duhanin e tash ish ka sillë tamam si tren nëpër shpi. Jam ka tutna që ka me na bo naj bela. Keni me pa. S'ka ndonjë. E po. Kush ardh? Çka? Kush ardh? Kush ardh? Çka bu? O, jam të fqyre. Bravo, moj, bravo. Lume, çka ndodhe, çka bo? Si me nxorë rryma? Çka bo, Lume? Pazore. E he, apo më kallzon dikush çka u bo, a se s'jam ka kuptoj. Hej, hej, nesër ka me t'thirr. Edhe nëse s'më thirr, s'ka lidhje, mjafton që të qysh po nina si me linë. Po shkoj për marrë një birrë, unë se po e shoh që s'ko këm në frekuencë të njëjtë. Po nina shumë e fuqishme. O, sa ta më pa. A më pa mira, po. Prap, erdhe, erdhe, është. O, di. Besim, ku me të besimi? Dole ti këtu, se në veç me mesh. Mare unë që ndje Po shkrishti në dhëmë me të vetë diçka. Ku ku a e po që shike si me pas një dikush në operacion. Kush po mundet kom pe puth? Si më të morë dhe shkurgjë. Ja, nuk bon kështu, dhe ma prishin krejt imixhin e kafiqit. Me bu me morë vesh kjo jem e dinti. Hala me thonë drejtën, as unë vetë s'jam ka di çka u ka bo. Që të pa një birrë ma shpejt, ti, Zef. Ej, ngam, ka do sene janë në rregull, janë në vijë, ama ka sene që s'janë në rregull. Te ti s'ë rregull, hin vetë se i laj durt, shkoj te aparati, mi thot durt te aparati, këtë mbet rryma burr, pa rregullohet, ama më rregullo, shkruje një letër aty, do, do, doesn't disturb, nuk punon, nuk, nuk ka, qaj aparat ka me ta myt dikon, mo e nan, ka me sjell dik. O, s'kom ça i boj për burrë, tri herë javën e kalume e kom ndreq. Diçka ndreqi, tjetra prishe, s'kom çka boj. O, qitë ma qatë birrë ma shpejt bon çka dush mas nej. Po, a ma me rëndësi jeta e njerit a birra jote. Ha? Simbi! Qyre që sho kush njeri o soro kush të bërtit si do që do lë. Simbi! Simbi! Kisha s'po më shë. Ku je? Mëre, s'pas da, po që, mi që, vja, që që e, s'po të qesin birra. A, normal që s'më qesin birrë, se ma shpejt ta bin në Kuvajt një thit pjekën se sa që qesin birrë këtu, a Zef? Ngëm, ngëm. Kam diçka unë për mua dhe për ty. Puh, fantastik. E, pej Lazaratit më habru. Pej Lazaratit një koks, pej kuksi më habru kufi knej. Nuk e pi, mo, nuk e pi, nuk e pi. Bomba, o, o, kvaliteti ke kul, kul, op. Nëse më kulm, ke pasha shpirt e madh. Nga, maje, lesh ty, lesh ty, po tani. Moti e kum lonë, bre. Sa, gjithë dhe ditë, apo? Jo bash dhe ditë, po ka, ka, moti e kum lonë. Ne këto e gëm, një, një herë, kanë thonë, një herë si të thithë, tonë jetën ki me thithë. Nuk ki ka i. Leq aty le të gjinët, nëse Po nuk e pi, mo. Nëse sot jo, një ditë ka me të dasht për ilaç, leq aty, leq aty. O, Bengo, droga është humbje kohë, vlla, qka. Thoshte i matë, thoshte i E, Lume, go se ke Selvia dhe s'ëm folqa. E, e shkreta është ju shi disa iluzione rreth meje. Këshyre, unë e kam konë gjithmonë këtu për ty. Edhe nëse... Nëse të pengon që punojmë bashkë, na muj me gjetë naj zgjidhje. Për shembull, ti jep dorëheqje edhe tani unë e shoh, ja bëj diqysh. A bëde. Besim. A po më kallzon, çfarë problemi kam une? Çka të ndodhë me mu? Pse krejt mashkujt po më lojnë? Jo, pra nuk ka qashtu. Qashtu është, qashtu është, dili dhe det lep. Jo, pra atë at juristin. A, pa të lonë ti atë juristin. Ai, ai juristi, ai, ai, ai ka pas men sa, sa ka men një radiator. Kur pat një ai për qumësht kokosit, menojke që kokosi është naj lloj lope që duhet me mjel. Ë. E, ky Dardani që thejke gur? Dardani që thejke gur, skulptor u kon ai, artist, artist që s'kish shkreti as një kafe me ma qitë, Fatosi, fa, fa, oh, Fatosi, bol, bol facu kon Fatosi, bash djali mirë u kon. Fatosi tash, Fatosi u kon i mirë, po Fatosi e ka pas një problem, se u kon, s'ka bo, ja s'ka bo Fatosi. Po, a, shumë je ka lyp lume që tash, për një mamë, Jo, tamam po lypi. Jo, tamam, jo, po shumë je ka lyp. Edhe me kon i meqëm, po. edhe me pas pare, po. edhe me pas të madh. Ka dalë se pak jena qësi. Po, valla, ngishta na numra. Hmm, e gjeta. E kom një djalë. E kom djalë, e kom njerin për ty. Njerin perfekt e kom për ty. E? Fatmiri. Kushëri jemi është Fatmiri, ej, o, e, është i meqëm. Ka pare, është i shkollum. Mm -hmm. Atë senin nuk e di sa ka, me të thonë drejtën, po me që është kushëri jemi, po besoj që duhet, duhet, a? Jo, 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 Besim, faleminderit. Jo, po a din çka, jom lodh të dal me njerëz nëpër takime, rri, di dhe di, di le. Nuk po muj Ka dal, ka dal, hej, hej, hej. Mos kthe, mos kthe, ka dal bre, qa po kthen një? Hej, ngom, e kom idenë fenomenal. E thirri për kafe, mm. ti vjen me pi kafe dhe ti, krejt rastësisht, a, ato a thirri ai s'e din, vjen edhe ti, folni, boni muhabet, ha? E tani çka? Qysh tani çka? Tani nëse lind naj kimi mes juve, lind edhe naj fizik mes juve, hm? Ha? Keqi. Dhe ma mu këtë punë dorë. Del ku del. Tre vllazni. Oh, ku, ku, bre, si me jetu në shtallë këta njerëz. Zoti hajr e boft Xhevri, zoti hajr e boft. Çka u bo e Bajram? Çfarë onra kum pa? Bishin pisnaltit, cigare, Ronhill, Marlboro Light, Marlboro kuqe, dikur e nesën Opatia, 57 që kitë pa filtera. Mos u nalin ato, t'ja ka nis kaçak viç bikës, kur bor, kaçak, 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 dhe që të gati me merë. S'dita çka me bo, ta mora, e pe, e pe, e pe, e ma jape një farë fuqie Xhevri, e ja nisa me fluturu, e kum bo të naltë me shku, kur im shku në gjysë, i kum një do zona, e të kum ik të poshtë e Xhevri, frika më pacë nga hia. Jo s'ki faj se për një me për qëto ndër nuk folën fjalë hiq të mira Bajram. Po, a? Pse atë veta ty dishka flitet të mira, s'flitet të mira, hajde merri teshat, hajde mërë therë. Ani, ani, që. Po më gallzën. Ëndrra mirë, ëndrra keqe. Qyre me, kaçak. Që mëre, që do me thonja onrës? Ma pruni zoti pasha zotit? More shka të vjen pitina, mirë se ardhë. Po, pa e dhezë, ty ben e lo. Ah, që edhe kafja, Fatmir? Faleminderit. Ah, mirë të boftë jo. Opa, Fatmir, Fatmir. Bash, u çudita kur më thirre. Pse? Po që dy vjet, as s'na po, as s'më ke thirrë, as... Dyqysh më ra kres, thash. A thu, qa ka ndodhë që më thirri kë? Jo, jo, s'ka ndodhë, kurgjo s'ka ndodhë, s'duhet, a, du, a duhet gjithë qysh me ndodhë diçka që me thirrë kushën për kafe, a? Qyre, e, na jena edhe duhet me rujt afërsi me njëni tjetrin, apo kupton, se edhe, edhe ti e bytyq. Që, mos më keq kupto, po, kur e pash Besi, kusha, mm -hmm. a di qa më shkoi menja? Huh. Zoti mos e bon, thash Bajrami paska dek. Ku me marrë Bajrami me dek? Jo, jo, s'ka nevoj, s'ka nevoj me dek Bajrami që me të thirë për kafe. po, e, po, s'ki faj se veç në vorrime po shihemi, nashta që ata të ka shku menja. Po, e, duhet najherë shut për qef, a? Për qef mu thirë ka njëherë, shut pa naj arsye konkrete, veç për qef. Kush a? Unë s'e kum thirrë kërkon, s'pe pres kërkon, valla. Ama bash hiq kërkon. Çudi. Çfarë çudie mër burrë me t'ra zilja në shpi tane, qysh çudi? Jo, jo, ti mirë e ki, nuk është çudi, po, po unë u habita. U habita se pse bash që tash me çu zoti dikon mas dy vjetëve na mu pa, dikush bash që tash me çu me bo zile. S'ki nevojë mër mu habit, veç del e çel derën e sheh kush është. Po, po, duhet, duhet. A po çohesh, apo çohet nana me çel? Ja, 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 s'ki nevojë mu çu ti. Që mos tanë qesë. E, u çudita, a? Jo, po, kush mundet me konë tash? Çudi e madhe, po veç e çel derën e sheh kush është. Po, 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 që. Mos u mërzit ti. Qa ka mër kështu? Çudita pse po m'bje zilja shpisë tem. Hajde lume. Keq. Shumë keq jam kanina. Pse? S'di edhe ti qysh. Marre, shumë marre të m'ardhë. Hec, bre, pash zotin, s'ka që... Edhe nxehtë të m'ardhë. Edhe tensioni më ka ra krejt. Hej, hej, hej. Qetësohu, okej, qetësohu. Blin vllavi jem, blin vllavi jem. Xhevë. Po, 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 në në mirë. Mirë jam, du me fluturu, Xhevë, du me fluturu. Lshoja zonin pak, lshoja, hajde, hajde, mo ma hopin, se mu kall shpirti për këtë vend. O, blin. Po vesh diçka, vesh po të Besim, jo, floka do më m'dol, floka do më m'dol. Për këtë vend, një zjarr mrena e kom. S'ka çka me t'ardhë marre, bre, kurgjo s'është marre, ai njeri është mrena, pe pin kafen, po çuditet, se ka iden, që të kom thirrë, apo kupton, do me thonë ti veç hin mrena, edhe kesh, ha, veç kesh, hajde. Jo, me kesh, jo, jo, shumë i bjen ashiqare ashtu. Po thua? Po i bjen ashiqare. Ja, mirë e ki, valla, po. Ti po shkoj unë? Je, je, veç ma, veç ma. Ngë, ngë, ngë. Prit, prit. Duhet me nimu këtë vend, o besim, o heke që to heke deshu, deshu, solar, deshu, deshu, solar, për qëtë vend kena luftu e kena shliru, shlirov, deshu, cullak, krek, cullak, se do pun halon nuk e kena kry, na nuk vin të hujt me na i kry pun, du me shku në Mitrovic, du me shku. E kom një ide. Ti hin kishe po mi bjen do dokumenta me nënshkru, unë e kishe pi nënshkru. S'kam dokumenta. Hajtë se ti gjej unë e do mrena ti bi. Go, ti ulesh, unë qona jau qes një kafe, met një vetë pak që aty, apo kupton met. Mu teth një. Teth, ti që mos tani ti, met një vetë, fol, nejse qërë nej laf, nej sen, lak, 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 që aty fol, edhe kryet muhabeti, okej? Okay? Në rregull, hej, hej. Që të. So. Bajrami, është Bajrami, ku me ditë çka tu boj. I kam krahët me fluturu. Komandant. Kom, qetësohu. Edhe ej, hin mrena tash se në njeri me prit s'ka kuptim. Hajde. Ti nuk je normal. Qysh s'po t'vjen marre me më qitë në kësi pozite mu. Mos të më fal, bo. Ani çka ka, çka s'ka të re. A i nxunë krejt kriminelët, a i shtinë në burg. Kriminelat, a? Kriminelat krejt i ki në qytet. Duhet tonë me t'i mledh e me t'i rrasë në burg. Ka njo, ka njo, kluk e kluk e kluk, mi kluko që ty. Plot marë kriminela qyteti, plot. Po thua, ha? Po thom pru, që bile bash pronë. Që për shembull, pronë në varreza, i kanë vjedh kunurat me gjithë lule. Kunurat e vorreve, kunurat e vorreve i kanë vjedh. Kjo do me thonë që s'kanë respekt as për t'dekun, se le mo për gjallë. Jo, bre. Po, mërë vëllaj. Hmm, hmm. Ah. Kjo s'ke raki. Jo, po qashtu e pi unë edhe kofen në gë, se kom qef me ja ninj edhe zonin. E, une, po e si po shkoj me pushu se sonte jam në drimë gjithë natën. Se hajnat ditën flejnë, e natën dalin ata. E sa pra, e, a kam nevojë një sen? Jo, jo, jo. E, qa? Shkova shiun? Ruzhdën. Ha, u po, e, se këtë pa harroj. Hajde për gjorë, hajde. Ama, ama pak, ama pak, ama pak. Që, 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 Që? Po, faleminderit. Vazhdo, vazhdo. Faleminderit shumë. Me nderë qosh, ne jemi në shërbim të jujnë. Ku a Selvia? A pe sheh që unë jam tu punu që pi bjen që Selvia është? Ndrimin tjetër. E super pra. Ka, je, ka shkon ti me këto kunore? Ka pishtu? Sef. A i ka sheti që po shone? Hmm. Që të ma një të fort? He, be Fatmir. Mos u bon bre marak. Ja, çka je hup kështu, tash e pi një çaj, e qetësohesh, edhe nxehesh pak, hajde, jo, knej, knej jepi, hajde. Edhe ti mos e merr kaq afër zemrës, ka mu bo mirë, burrë. Mirë? Kurrë s'ka mu bo mirë. Më ka, më ka traumatizu, komandanti. Për jetë traumë kam me pas. Jo, bre Fatmir, bre, mos e merr afër zemrës ti. Ej, parameno me na pas pa najkush, me na xhirua, me na qitë fotografia. Ej, cullak na të dytë, ai fluturoj këtë, ke po shkoj Mitrovici, shka për dritare, unë për mrapa tina. Cullak e dy, a? Cullak këta? Ej, më, drini s'më kish la. Ja, ja, mos tanin, mos e ki dert. Hej, mos e ki dert, s'ju ka po kërkush, a ju ka po nekush. Kërkush s'ju ka po, kurgjo s'u bo, u kry kjo punë, s'ki çka e tjerë ma shumë. Hej, a din çka, po shkoj dhe në banjë, unë po rregullona pak, pe laj pak, mos... Ane, ane, tamon, tamon, derisa të shkon ti edhe vinë çaja. Jo më çfarë çaji, mu birrë, ba ma. Birrë me mëngjes, a? Mm, ani, më bëj marak për Bajramin, thash ki ka i pëskia dhe ky birrë me mëngjes. Katarin, dy birra! Lume, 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 veç pak, veç pak, veç pak, lume, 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 hej. Kadale bre qetësohu, kadale bre se veç keq kuptim është, besom që është veç keq kuptim. Çfarë keq kuptimi? Thash mos më fal mo, jam shumë e dëshpërume. Keq kuptim është lume, keq kuptim, djali është super, djali është mirë. O, Bajrami ka fajt, Bajrami, Bajrami ka rrshit komplet, besom që edhe kjo që ditë tha, çka ka ndodhë me komandantin, tha s'pe njoh, që bile në banjo është djali, banjo tha, qetësona pak se më ka traumatizu. Banjo këtu të na është, a? Këtu është, besom bre, hajde ulu veç pak ta spjegoj, të lutna. Hajde, që? Ha? Që ta shto? Okej, tash masi që pe spjegon, qysh pe spjegon ti, po kuptoj, po të besoj, hajt, po të besoj edhe kësaj here. Po veç një sen. Do me thonë, ky tipi nuk është... Nuk, nuk është gej, nuk është gej. Okej, jo që kam nëjë sen kundër unë, për Asun s'kam, jo, asun s'kam kundër kur gjo, po, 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 të kisha kallzu me pas kon ashtu. Po jo, nuk është, nuk është, djali është, djali është, është top form, djali është shumë mirë, shumë mirë është, po, dush me kuptu edhe këto, për njeri gjinët kanë njerë në të situata të çuditshme, të palakmushme, apo kupton? Po, po të besoj, po të besoj. Po s'ki çka mos me besu, djali është super, është, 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 është i meqëm. Se, se pash për përpara, veç për përmrapa e pash. Tash është edhe para edhe mas, mos tani, se tash del. Është i mirë. Ngom, i mirë është, i mirë është, është, është modest, është, a di qysh, është pak i tërhjekt. Kur s'menon për veti ngrati, gjithë për ti e ty të konvenon. Është, është, është shpirt i huj, apo kupton? Edhe unë jam shpirt i huj. Po, që... Më falni, a mos keni diçka kundër djegjes? O, zot, sa cute! Çfarë buqete mirë, more! Ku ka edhe një kartolina? Çfarë kartolina? Ku ka e çuditshme veç pak, a? Qofsh në paqe të përjetshme, i lehtë qoftë dheu, shoqëria jote nga shtëpia e pensionerëve. Qysh be kërkas është? A ki këqyrë këtë banesën? Po bashkë levën. S'po lypi shumë, veç pak jetën unë me rnu Me knu mu dashunu, në yje me vallzu Kjo jetë është shumë e shkurt, o për me qu me halle Ma mirë me knu me zo, ja me këty naj valle Ja mujti, mujti, naj krypi, politika Gjithka, unë majtas, fora, shovestika Me ty po du mu knaq, dhe dashnia është i lartë.